Numri i zyrtarëve me dosje në SPAK është rritur ndjeshëm kohët e fundit, por një pjesë shumë e madhe e bën gjumin të qetë. SPAK kërkoi arrestimin e Arben Ahmetaj duke ngritur 3 akuza ndaj tij, por në fakt ka shumë nga ata që flasin për 2 standarde. Prokurorët kanë pasur në duar dosje më sensitive dhe shumë përpara se rasti Ahmetajt, por për asnjë rast nuk ka pasur arrestime. Njësoj si Ahmetaj, edhe ata janë marrë në pyetje, por duket sikur hetimet kanë stopuar. Nëse i marrim me radhë, një ndër personazhet e njohur që është marrë në pyetje është ish presidenti Ilir Meta, ky i fundit u mor në pyetje për aferën e Qes Dia. Meta është paditur nga juristi Romeo Kara se ka favorizuar Qes me uljen e çmimit të energjisë pas paktit me Dia. Për të janë edhe disa dosje të tjera sensitive, por e bën gjumin të qetë. Emër tjetër që është marrë në pyetje është Kalzen Berisha, djali i ish kryeministrit Berisha. Ai u mor në pyetje për tragjedinë e Gërdecit. Prokuroria po jeton për trafik fishekësh dhe pastrim parash, dhe ai është ndër të dyshuarit kryesor. Nuk mund të lëm pa përmendur ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Ai është marrë disa herë në pyetje për koncesionet në shëndetësi, por deri më tani ja ka hedhur paq. Pak ditë më parë u mor në pyetje shefja e epidemiologjisë dhe sëmundjeve infektive në ISHP, Silva Bino. Ajo dyshohet e përfshirë në tenderin e dezinfektimit. Emër tjetër padyshim është Olta Gjaçka. Ministria e Jashtme është pyetur disa herë për aferën me portin e Sarandës. Ai u privatizua kur Gjaçka ishte ministre e mbrojtjes. Po ashtu janë pyetur edhe emra të tjerë si Blendi Gonxhe, Xhelal Mziu, Artur Bushi e të tjerë. Betet të shihet nëse edhe me tas pak do ketë guximin që tregoi Arben Ahmetajin. Disa nga funksionarët e marrë në pyetje nga SPAK. Ilir Meta, ish president, u mor në pyetje për aferën e Qez. Shkëlqen Berisha, djali ish kryeministrit Berisha, u mor në pyetje për Gërdecin. Silva Bino, shefja e epidemiologjisë në ISHP, u mor në pyetje për tenderin e dezinfektimit nga ISHP. Ilir Beqa, ish ministri i shëndetësisë, i marrë në pyetje për koncesionet në shëndetësi. Olta Gjaçka, ministre e jashtme, është marrë në pyetje për portin e Sarandës. Xhelal Mziu, deputet, u mor në pyetje pas dyshimeve se kur ishte kryetar bashkie, lejoi ndërtimin e një thertoreje në shkelje të ligjit. Angela Gaçi, sekretari përgjithshëm në kryeministri, është marrë në pyetje për inxhinieratorët. Blendi Gonxhe, drejtori transportit, nuk dihet arsyeja e marrjes në pyetje. Muarrem Rama, ish kryebashkiaku i Dibrës, nuk dihet arsyeja e marrjes në pyetje. Artur Bushi, kryebashkiaku i Krujës, nuk dihet arsyeja e marrjes në pyetje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.